Shqiptarët kanë nisur të bëjnë rezervimet për të kaluar natën e ndërimit të viteve jashtë kufimeve, por me rritjen e çmimeve, si të biletave të fluturimit, por dhe të qëndrimit në hotele, syt i kanë hedhur nga rajoni i afërt. Sipas operatorëve turistik, të rrallë janë ata të cilët kanë zgjedhur fund vitin e luksit. Mund të ketë destinacione të tilla të organizuara afër, si që është Malizi, që ka oferta për 2 net all inclusive me 189 euro, ku përfshin edhe koncert, edhe pra muzik live dhe all inclusive për gjithat përfshira, deri në Dubai me kroqere që shkon gati 1200 euro duke përfshirë fluturimin, kroqeren, tre vaktet në kroqere, apo dhe vizitat e ndryshme që bëhen në Dubai, Abu Dhabi me kroqere. Besnik Vati, operator turistik, thot se rritja e çmimit të karburantit ka shtuar edhe koston për pushimet në destinacionet të afërta që ofrojnë dhe transportin. Duke qenë se bëhet fjalë për ofertë tepër të larmishme me destinacione nga më të afërta deri më të largëta, çmimet kanë qenë për të gjitha buxhetet duke ju përgjigjur destinacioneve dhe kostave reale që ka. Pavarësisht se çmimet e hoteleve në destinacione janë rritur, apo edhe çmimet e transporteve me autobus. Resorte me ski, mbrëmje gala në Ballkan, paketa turistike 3 deri në 4 ditore në qytete europiane, si dhe alternativa të tjera për vende egzotike, janë disa nga prenotimet online që shqiptarët kanë bërë deri më tani, ende pa ardhur mesi i dhjetorit.